Reshet e dendura gjatë natës kanë sjellë përmbytje në Vlorë, disa lagje janë plotësisht në ujë. Zona e Skelës, lagje Pavarësia, 28 nëntori, kanë një prezencë të madhe uji, duke vështirësuar qarkullimin jo vetëm për këmbësorët, por edhe për makinat. Edhe qyteza Orikumit ka probleme me qarkullimin, kryesisht në aksin Vlorë-Orikum për shkak të rrëzimit të disa pemëve. Probleme ka edhe përgjatë autostradës Fier-Vlorë në nënkalimin e fshatit Panaja, ku sipas banorëve shumë toka janë në ujë. Vështirësi janë vërejtur edhe në Durrës, në disa lagje uji ka arritur në lartësinë e trotuareve duke penguar lëvizjen. Zonat më problematike janë kryqëzimi i rrugëve Mujo Ulqinaku dhe Kristo Sotiri. Në lagjet e tjera situata paraqitet normale, por në rast se reshet do të vijojnë, shumë zona të tjera do të bëhen të pakalueshme. Uji ka vërshuar edhe në rrugët kryesore të qytetit të Beratit. Reshet e pandërprerat të shiut kanë shkaktuar probleme edhe në bllokimin e kanalizimeve. Pasi siç shihet edhe nga pamjet, pusetat e ujrave të zeza kanë dalë jashtë përdorimit. Kjo situatë në Berat përsëritet sa herë që ka reshe intensive shiu dhe shkak për këtë bëhet bllokimi i tubacioneve. Në rrugë kanë dalë dhe punonjësit e ndërmarrjes së pastrimit në bashkinë e qytetit, të cilët po bëjnë të mundush bllokimin e pusetave. Ndërkohë, juglindja prej dy ditësh është përfshirë nga reshet e shiut dhe erat e forta. Në kushte të tilla atmosferike ka patur probleme të shumta me mungesë të energjisë elektrike. Në Moglic, dy fshatrat, Peshtan dhe Kodras, prej 3 ditësh janë pa drita. Këtë të njëjtë edhe fshatrat e njësisë administrative Vithkuq janë pa energji, po kështu edhe zonat në Devoll, Dardh dhe Pogradec.